Një nga problemet më të mëdha me kockat është osteoartriti. Dhimbjet e simptomat e saj mund të trajtohen me disa terapi naturale me bazë bimore. Përpos këtyre terapive, ekspertët rekomandojnë dhe aktivitetin e rregullt fizik. Disa nga shenjat më të hershme të sëmundjes janë ngurtësimi i gishtave, dhimbja e kyçeve dhe kërcitja e gjunjëve. Trajtimet naturale kundër inflamacionit të osteoartritit. Kapsacina gjendet tek speca djegës, ndër përfitimet e shumta që vijnë prej saj është largimi i dhimbjes së osteoartritit. Studimet tregojnë se efikasiteti i kapsaicinës ndihet pas 3 javësh përdorimi. Avokadoja, ekstrakti i saj është gjithashtu efikas në paksimin e dhimbjes dhe eliminimin e ngurtësimit të gishtave. Megjithatë, ky ekstrakt mund të jetë alergjik për disa njerëz. Xhenxhefili është shumë i mirë në largimin e inflamacionit dhe në parandalimin e simptomave të osteoartritit. Ekstraktet e xhenxhefilit duhen marrë rregullisht për të përmirësuar dhimbjen e ijeve apo gjunjëve si pasojë e tij.